Nu știu ce ți-am zis, nu? Nu de vreo șa ce ți-am zis. Eu nu am i ce nu pa lule asi. Uzevam gest, doni de ca, te împărzije ca. Bileam ce cukre, ta și ta și am. Ce ai ce? Po cum mai stigă, pentru că ești ce? Ce, ia mrgulu, ia mara tu. La. Ta po plane. Am vojoa gjithë gjëra do. Ku ja vrei të tani do do të më largoj dhe Albinakon që mos kem fare kështu. Ku të që paranojaku. Si më paranojaku më. Fare, së në fund ditës e kam thënë gjën. Albinako është i rritur vetë, nuk pale ujë i thonë unë me i bo, unë e din vetë e që anë bo. A dhe Lediona, rritur mi aftushëm ishte. A dhe Lediona, rritur mi aftushëm ishte. Na falë Gacianu se... Elmove. Na falë Gacianu ku flasësh me murin, vërdo fërë me murin. Të poftë mirë, Lori Kafeja. Po qak më ka një? Të këthu kjo ndër, ha? Ha? Ushtarja. Mos më fut atë termash. Ai gjejtë lutu. Sepse arbitri ishte shumë keq. Jo, fare mos fut. Le mu të keqën tim, tash un them stop kaq. Po, ndonë mund të marr. Tash mbas marr, po jo për kaq, po them ndonjë. Mos fut më fare emrin tim me këto gjëra, kaq e them. Lere Graciano. Rim se ç'i jemi. Kaq, un them kaq. Po fut emrin tim fare, po them stop këtu. Flasim mbas martës bashkë. Jo, jo. Jo se do të kthehet përgjigje, do vimi lere, po them ndonjë. Flasim mbas martës. Do të kthehet përgjigje ti po që më thua përgjigje. Lere, lere, kaq po them. Mos e futem mendin fare valla. Po sepse ti vazhdoi korridorin sa te Juli ku bëhet debat me Romeo, ku bëhet debat me Juli? Të vjen frymëzimi për të bënë ai batutë. Dhe atë gjithmonë çuditërisht kur unë. Pse çfarë problemi ka? Pse çfarë batutë im është denigruese? Si duket ty? Pse e kthen kështu? Si duket ti? Pra, kthe përgjigjesh. Pse thash unë çfarë punëtori komunales Juli? Po vazhdon tallin me Julin për mua ti. Si, si tallin. Kam shumë më. Si tallin e Julin për mua. Sepse ai nuk po bën bisedë me mua, ai po tallet. Unë se di afare si çfarë fare bisedë, çfarë keni bërë një fare. Ha, si ju kapën fund fare një fare. Gjithë njëri për tjetrin. Po vë. A pra, dhe ti e di që kur un jam duke bërë debat, dhe kur un e kam fokusin në gjë, ti gjithmonë kut na i batut, shu këtë në këtë. Ti dëgjoj situatën, pastaj kut batuta. Po çfarë është kjo debatuta ime? Sa ti jep penalti, po pra jep penalti që të thotë ja, dhe Albinakon siç ta tha. Si e pasi e përgjigjë më Albi, siç ta tha, edhe ti tha zoti flas. Që unë erdha rastisht atë ta, edhe ti zoti flasësh për pak. Para çfarë? E çfarë? Diko me kjo, unë çfarë? Diko me kjo. Nuk po ta them se nuk më pëlqen Albi. Kaq, pastaj zgjidhja jote. Unë tërhiqem. Ndikom nga kjo. Ti e di shumë mirë që edhe jashtë edhe mëna ti kam thonë gjonat. Po mirë, pa çan ndikom nga kjo. Qave po them që ndikohesh. Por jo, po them që po lere të shikoj. Në ca momente caktuar, ke ca batuta që ti bëj më bëj çfarë duash, as diskutohet edhe pesë, po që mua nuk më vjen mirë. Shumë e thjeshtë. Po këtë shpati ty që është bëjë gjithë nerva këtë tjetëri. Po. Ai është për luftë. I ka hy frika. Më bërani vjen keq më, se unë baje më në këto tre ditë, unë as kam për të mundu me hishë gjë shërë të mundshëm. Se nuk ekzistoj këtu të bërë të. Baje më, po qosh, mishë, dje, më galoth kokën gjithë natën, bësh me eglën e vetë, tu bo pa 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 për të sheshu qova, i thash egla, të lutem sepse është natë. Po mos erdhi egla tek neva, po erdhi egla ulë aty. Pas ke qenë ti. Po erdhi më ulë aty o burr, ko do të më heq. Po gjumë ti. Po isha në një rrugë. Po ishte butanike, dhe prapë që ti më të madhi i thash egla, dha okay ndjes, ta njëjta gjë. Ishte egla që e krijon të humorin kështu se më qese më të madhe. Po prapë egla bosi. Si... Çudi që kësaj radhe prapë s'ka kalu në shërë. Egla bërë me në mëgjes, kur një zëndrita, ti imaginojët bëja unë të madhe. Pa një skena, aty dhe në kësë zume e citu të ashtu dhe. Në ta përbalë dhe ndodhë situata, se ishin vulluar. Një pështak se atë kam unë e këtë rrasë. Unë them nga meritoni këto ditë kemi përfarë vetëm ka i bënë të përmbaos, ja thash edhe mbrëmë. Po, edhe unë është të përmbaos, a i shqipe nuk po e zë veni, a i po shkëndarë të posh, ku e ku e si e si të kape. Jo, ka dhe në vetë, po ti është përmbaos, ketë kujdes. Mund të bësh luft, po a i luftën ati, gjithmonë e kam basi nisës. A ty ku nga të smohet i nisën, nga të smohet a i, sa i shërët vetë nuk i nisës i herë. A i ka marë shumë kishë, ja. Në vërte ka marë shumë kishë. Ja thash pra Dhe Lediona më. Një dakor tjetë gjë, unë theme pasha të me Lediona, shu se ka dhe i gjë që shkon të rinë kom dhe i bushi për shumë. Dhe të shku, dhe të latër se... Pa lidhje. Dhe gjë, dhe i qikë, ta dakor. Dhe shku, ki kujdes, ke drejtë në tate, bëtë qatë dush nga mjesë dhe i mjesë, por mënyre të shku qasë si si i vjen i femë, dhe shku, sa e mbarove të shku me Franceskën, ishe me Eglën, të shkite me këtë Ledionën dhe
Ai kërë e poshtë mënyrë e se si vjen, tash unë kishë kujdes, bënë me elegancë. Ai fut hundët në çdo shër, çdo kështu që bëhet, ku e di që ta kapi vetë. Mërzitja vetë. Se vetë nuk është jaftë të bëj asnjë diskutim, asnjë gjë. Mërzitja vetë dhe zdo kujtë. Unë të paktën, shqyr, në këtë rast e kam luksin që njerëzit vinë. Unë kam i farë respekti për ata për meritonë. Je jaftë, je shkathët vetë, di vetë. Vin vetë, s'kam në vetë. Ti në këtë shpinë kë egziston për njeri, ti je vetëm. Ti edhe sikur, tek pu vetëm, të rishë këtut, mos kesh asnjë mik, ti je prapë Graciano, nuk t'intereson. Kujsa i pa i njësim kush është. Ai post që i nisa këtu, ai nuk bën debate. Ai do kthehet në meriton një djalë mirë. Më e mend, se vetëm nëse e keni vënë mendesh, vetëm i nisi që e shtyn atë te debatet. Me kë zihet i nisi zi dai. Kam parë. Për ndryshe ai bën shok gjithë. E kam parë javë të fundit, javën e fundit shumë. Ku ta thash edhe ty, që edhe ndalova, u mendova që ti isha sa më afër teje sepse kam dhënë lëkurë atë që të ndodhi ty. Edhe jo me 2, po me 5. Po ja, po nejse më rëmë prapë, nuk doli se kur ato më ngacmonin mu, do la unë keqë aty. Jo, shpise njerëzit i shofin. Duhet me pas kujtes. Njerëzit i shofin. Se ato kanë në qikur ditën që kam hyun këtë shpi, që vetëm din që afë kotë. Kotë, si e si, ku zjojmë, ku flej, meritoni më rapa, me ndonë aji se do më kapi mund në pik dobit dhe mund në gudasi, po, të harroj. Ti bën mirë me Led Jonën se ajo është vetë. Do të se po po. Pa prani njerëz. Diç bëri tash më. Çfarë? Se çe kam me vërtet, do të thënë nëse jam prekur, jam prekur realisht. La porosi dje se dje me tregu të mirën, di kam mirë. Edhe me bot keqen e boka se e kam thosur Dxh Juli. La valixhet, Endriku. Dhe i thash do t'i bëj unë, edhe puna cigareve. Dhe tani për t'ja palos mirë, se nuk di të palos mirë, i them, prapë, do t'ja bëjmë i thash se i duan e ndrikut valigjet me urgjensë. Kiku. S'foli. Asja preku robat e ndrikut. Ku? Jo që s'foli, Lediona. Dhe më thënë, e mbajti, edhe asë robat s'ja preku. Më tonë? Nëse, gjithësësi, mos... Jo. Gjithësësi, okej. Okay. Pa tjetër, se unë kam... Bërë dushi që mjesë ati me një frustrim nga Meritoni, që nga binë aty, që su fërmrena dhe... Gjithësësi, jepi që... Pa e se nuk është nga ta, jo që së strojt nga Meritoni. Po të akumë nga kërë, gjithësësi, unë të përfshi nga që kishe majtë zë djathës. Jo, mua më erdi kejsa, jo pikërisht e tha, kur ishtë një ishë njerëzit majtë zë djathës. Dakor, për ti, të regonë në të dhe, okej, mbrëm, sepse mbrëm me pes, jo budhe e në ref, pas të kësumë. Ajo, pa e do të kërë. Kryo ke edhe se arru veç me qëtë sa. Qinë heri a thash dje veç. Qinë heri thash, mos ma hapë të mua vetë si të njerëzve. Dhe donë të thosht të ajo, ta digjonin atë tjere, se që ajo me ndonë dhe ti me zdo të ta digjonë të. Në që të këtu jemi.